Ish drejtori politik i shtabit të përgjithshëm të UÇK-s, njëherësh ish presidenti Hashim Thaçi, sot u paraqit në seancën fillestare të dhomave të specializuara në Hagë. Thaçi hodhi poshtë të gjitha pikat e akt akuzës që rëndojnë mbi të, duke deklaruar se është plotësisht i pafajshëm dhe se akt akuza është krejtësisht e paqëndrueshme. Avokati i Thaçi, David Hooper, shtroi pyetjen për prokurorin se ku janë akuzat për trafikim organësh dhe shtëpinë verdh mbi të cilat pretendime është ngritur kjo gjykatë. Hooper theksoi se Thaçi, duke ditur se këto pretendime ishin gjepura, ndihmoi Komisionin Evropian në krimin e kësaj gjykate. Avokati Hooper tha se do të kërkojë lirimin me kusht të Hashim Thaçit. Ish presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha se i ka lezuar të gjitha akuzat dhe i hedh poshtë ato. Ai këtë deklaratë bëri në sallën e gjyqit të dhomave të specializuara të Kosovës në Hagë gjatë paraqitjes së tij të parë gjyqësore. Sot i Thaçi, ai kuptuat akuzat që përmbahen në akt akuzën e konfirmuar siç lexoi sekretari i gjykatës. I dëgjova dhe kam lexuar dhe i hedh poshtë të gjitha. A e pranoj se ka marrë akt akuzën në gjuhën që a i flet duke përsëritur se akt akuza është e paqëndrueshme në të gjitha pikat e saj. Nderuari i gjykatës, akuza është krejt e paqëndrueshme dhe deklarohem i pafajshëm plotësisht. A mund të konfirmoj që po vetë deklarojeni i pafajshëm për të gjitha pikat e akt akuzës? Ritheksoj, akuza është krejt e paqëndrueshme, deklarohemi pafajshëm për gjitha pikat e akuzës si të paqëndrueshme. Faleminderit. Avokati ish presidentit Thaçi David Hooper pyeti se ku janë pretendimet për vjedhjen e organeve njerëzore dhe historia e shtëpisë së verdhë. Në këto pretendime, jo vetëm që është një njoll mbi Kosovën dhe kosovarët, por ishte edhe pretendimi Ky pretendimi që krijoi këtë gjykat të Kosovës. Unë e them gjykatë e Kosovës, por nuk ka asgjë këtu nga Kosova, nuk ka asnjë emblem të Kosovës. Zoti Thaçi i dinte që ishin gjepura, dhe duke ditur që ishin gjepura, ai ndihmoi Komisionin Evropian në krijimin e kësaj gjykate. Pasi avokati David Hooper kërkoi lirimin e përkohshëm të Thaçit nga zyra e prokurorit të specializuar e pyetën Thaçin për faljen e dy të dënuarve për rastin Blaca një ditë para se të udhtoi për në Hagë. Përpara se të fillonte procesi i arrestit, u informuam për faljen e dy personave të cilët ishin dënuar për vrasjen e një bashkëpunëtori të pretenduar që nga viti 2001 që ishin dënuar në 2012 dhe pastaj ishin larguar, pra ishin larguar në drejtim paditur për një periudhë kohore. Pra këto janë çështje të cilat do të trajtohen në detaj ashtu siç duhet në procesin gjyqësor dhe në varësi të parashtrimeve orale ose gojore të cilat do të bëhen. Thaçi u arrestua në Kosovë më 5 nëntor dhe të njëjtën ditë u transferua në objektin e paraburgimit të dhomave të specializuara në Hagë. Akt akuza ndaj Thaçit, Jakup Krasniqit, Kadri Veselit dhe Rezhep Selimit u publikua më 5 nëntor. Sipas akuzës, midis marsit 1998 deri në shtator 1999, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Rezhep Selimi, Jakup Krasniqi dhe antar të tjerë të ndërmarrjes kriminale të përbashkët kishin qëllimin e përbashkët për të siguruar dhe ushtruar kontroll mbi të gjithë Kosovën përmes metodave që përfshinin friksimin, keqtrajtimin, ushtrimin e dhunës dhe eliminimin e paligjshëm të atyre që konsideroheshin si kundërshtar. Edhe ish zëdhënësi UÇK-s dhe ish kryetari i Kuvendit të Kosovës Jakup Krasniqi në seancën e parë para trupit gjykues të gjykatës speciale u deklaruai pafajshëm për të gjitha pikat e akt akuzës. Ai deklaroi se UÇK ishte ndërmarrje çlirimtare e jo kriminale siç thuhet në akt akuzë, ndërsa nënvizoi se nuk është as muslimane as katolik, por është shqiptar. Në paraqitjen e tij të parë në sallën e gjyqit në Hagë, ish zëdhënësi i ushtrisë çlirimtare të Kosovës Jakup Krasniqi u shprehi mlefosur me trajtimin që është bërë që prej ditës së arrestimit. Për mua është bërë një padrejsi e madhe. Dhe do ta bëj edhe këtë padrejsi. Se populli ynë ka një fjalë thotë,
njeri është më i fortë se guri. Dhe atë që se bon guri, bon njeri ju. Unë dhe popli im ka bajt shumë padrejsi. Dhe nuk kemi pas nevoj për një ketë padrejsi. Naturisht, në seancat e tjera, unë do të tham edhe më shumë. Krasniqi, i cili u deklarua i pafajshëm, kundërshtoi trajtimin që po i bëjnë vomat e specializuara. Jam tepër i mlefosur, se tham edhe njëherë me bindje, këtu gjindem pa të drejtë, dhe ndaj meja është bo padrejsi e madhe. Sikur vetëm një fajta kisha, ai që ngarkohet në akt akuz, unë do të ndisha veten të turpruar. Prandaj, reagimi është në ketë. Jam këtu pa të drejtë. Unë duhet jam në vendin tim, në familjen time. Ish-kryetari i kuvendit tha se nuk mban përgjegjësi për asnjë nga pikat e akt akuzës me të cilat ngarkohet. Unë edhe më herët e thash, edhe po e tham. Unë nuk ndjehem fajtor e asë përgjegjës për asë një pikë që thuhet në akt akuzë dhe për asë një gjë tjetër që thuhet në akt akuzë. A i kundërshtoi cilësimet e prokurorit që i ka bërë ushtrisë qlirimtare të Kosovës si ndërmarje kriminale për bashkët, duke theksuar se UÇK bashkë me shtetet e bashkuarat të Amerikës dhe vendet e bashkimit evropian, ishin ndërmarje për bashkët qlirimtare e shtetë formuese. Për mua, shokët e me, familjen time, që luftum gjatë, por dhe për kombin tonë, nuk ka diçka më fyse pasi ne një kohë të gjatë në rrethona tepër të vështira jetë e vdekje u vumë në shërbim të lirisë e të shtetë ndërtimit. Në fjalin e ti para gjykatësit të procedurës para prake, Krasniqi tha se adresa e qartë e kësaj farse është në Beograd. Unë aqkaqë pa drejtë, që më kanë bërë sot pej burgu dheri këtu, duke me lirë durë, duke me kontroluar dhe i traherë, unë kur një të ndime, një njeri se akon bërë. Këtë përdu me theksu, se kini procedura që mund tjenë përshtatëshëm për kriminel, për jo për mu. Jakub Krasniqi do të mbrohet nga një avokate nga Malajzia. Por në seancën e sotme bëri të ditur se avokatin e ka pranuar pas presionit që i kanë bërë familja dhe miqtë, ndonëse a i tha në seancën e sotme se nuk i duhet avokat. A i po ashtu bëri të ditur se në muajt në vijim do të ofroj fakte që do të dëshmojnë se asnjë nga akuzat që po i bëhen nuk qëndrojnë. Jakub Krasniqi u arestua më 4 nëntor dhe të njëjtën ditë u transferua në objektin e paraburgimit të dhomave të specializuara të Kosovës. Ekipi radio-televizionit 21 ishte në lagjën e Jakub Krasniqit, ku fqinjet u shprehen të revoltuar me veprimet e specialës ndaj tij. Ndjekim kronikën. Pak para filimit të seancës ndaj ish së dhënësit të UÇK-s dhe ish kërë parlamentarit Jakub Krasniqi në Hagë, ekipi ynë ishte te shtëpia e zotri Krasniqit. Dera e zotri Krasniqit, ku banojnë tashmë familjarët e ti, qenë ka mbyllur. Për dalim nga e mërkura, kërë bastis shtëpia e Jakub Krasniqit, sot mbretron të qetësi. Në kuadrë të një operacioni nga zyra e prokurorit të specializuar apo gjykata speciale për krime lufte me seri në Hagë të Holandës, policia e misionit të bashkimit evropian për sundim të ligjit në Kosovë dhe policia e Kosovës për mbi 8 orë kanë bastisur në shtëpin e ish zëdhënësit të ushtrisë qlirimtare të Kosovës dhe ish krye parlamentari të Kosovës Jakub Krasniqi në Prishtinë dhe më pas e kanë arestuar atë. Fqinjët e parë të Jakub Krasniqit u shprehën të revoltuar për arestimin dhe gjykimin e ish zëdhënësit të UÇK-s. Ka liftu për popull, për nonat, për fëmin, për babalart, për gjyshet, për të gjitha ka punua me drejtë zotit,
edhe sot ka shku në Hag, pa kërfar gabimi, pa përfër, ka punuat që shme thonë njeri i drejt po heçka. Maj mirë, edhe maj, njeri maj zhuat nuk ka pas heç. Edhe nuk ka, edhe ka medal apet i pasht si kur ljoti i kvjelt. Budalin që ka bëhe u lekë si kësi hëve, kusht ka bëhe kur, në bëhet bilis. Kjo du të me kone registru me, si thënë, në librin e gjinisit. Në artën e intelektual, e me lypë tanke e topa, ka gjetë libra edhe literatur një intelektuali që duhet me konë, merituve. E ata me qata ofrin e bon halakab këtu që si ka hije kërkujna, kurfar policie. Ata thanë se nuk ka njohur ndonjëherë një rrim më të mirë se Jakup Krasniqi. Krasniqin e njohëm para 10 vjetë, ku shi maj mirë, maj pastë, maj drejtë, o shtirë me gjithë. Jakup Krasniqin e njohë edhe ma për para, kurse ka punu si profesor në të dhëtë nishën, në qende studentëve ka ordën, në una e studentëve kjo konë. Ska qka kalëzojnë për to? Neve, ajo është një intelektual, ajo dhe për para u ka në burgje të sërbizë. Dhe me thëmë këta vesh për për cilët ashtë, i pej burgu në tjetër burgë. Qa kanë me bo tjetër? Duke shpresuar se këto ngjarje të përfundojnë shpejt dhe të mos përsëritën kurma, fqinje Jakup Krasniqit Bejtush Hyseni unda me ne duke na thënë se për Jakup Krasniqin zemra po i qanë si për vlatë vetë. Për Jakup Krasniqin më i me kolë si kur për vlatë. Tjetë të të një shabat. Paraqitja e parë e dy ishkrerve të lartë të UÇK-s para trupit gjykues në Hagë u përcoll me interesim të madh nga veteranë e qytetarë të cilët e cilësojnë gjykatën speciale si proces të padrejt ndaj luftëtarve të UÇK-s. Ndjekim mendimet e tyre. Ne gjykemi padrejt, në gjykatë padrejt, një arsye është një gjykatë e anshme, edhe së nuk përshet arsimshme edhe s'ka pas nevojë, heç absolut të gjykohen pjestarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Une gjykimin e gjithë e prurve të ushtrisë lirimtare i marë shumë me keqorë dhe shumë jem të brëngusëm për këtë nxori që ka ndodhë në Kosovë. Po këta mu ma mërmendja që jo vetë gjykota nuk është në dioni edhe vetë gjykota nuk dinë përshka është ka i dënën këta njerës, më të vërtet e kanë traumatizu tërë puplën Kosovës. Po edhe ata gjinja pashku dhe dim, edhe tonë e dim që është këgjyzi Hagës, është i njanshëm, është pa drejtë, është drejtë për drejti lidhjim me Serbi. Së është qëllimi me një lësë ushtrim të lirimtarët Kosovës, se nuk është qëllimi për individ këtu. Gjykimi i profesorit Jakup Krasniqi i pa drejt. Gjithsesi, kam qenë vitin 80, në kohën e dytë gjimnaz, vit parë kam qenë, njënor dhe kanë morë tre policë me fiqë Jugoslove në atë kuë sane, e kanë shti Jakup Krasniqi në pejurës të namojtë, simin njën kohë të namojtë, profesori historisë ka qenë, e ka liftu për atë dhe, ka liftu për liri. Asë një, ata për tyne nuk e shku në Sërbi me liftuve, po kanë brejt atë dhevën e vetë, Kosovën e kanë brejt gjithë, gjykimi ty në ojë pa drejtë. Kjo është marja me mua që kanë dohë në Kosovë, është që kjo. Me ta marë një krytarë shteti, pa marë pra që shku shështë hajë, ko marë. Pak e di, si pas fjallëve, për shka akuzu, por nuk ka pikë fajë. Kërë që shka bo? Na që ty në akonë në Kosovërë, me ta jemi konë, sa ndia zotë shka bo. Edhe organizata e veteranëve të luftës UÇK-s ka përcjell me vëmendje seancat fillestare ndaj dy ishepruarve të lartë të UÇK-s, Hashim Thaçi e Jakup Krasniqi, për të folur më gjerësisht se si e shohin ish luftëtarët këtë proces gjyqësor të specialës, i ftuar në studio është Xhavet Jashari, kryetar i Shoqatës së Familjeve të Dëshmorëve të Luftës. Mirësevgjë zotë Jashari në studio. Dhe në Hagu mbajtën seancat dëgjimore nda ish presidentit Hashim Thaçi dhe ish kryetarit të kuvendit Jakup Krasniqi. Fillimisht, ju se pat këtë paraqitjet e partë të tyre? Po, ishte një ditë e fështirë edhe për familjarët e dëshmorëve, për invalidë, për veteranë. Gjithsesi, ishte edhe e fështirë edhe për
Jakub Krasniqin, Hashim Thaqin dhe gjithë ata që padrejtësisht sot gjinden në Hagë. Emocionet janë normale, sepse te vuat padrejtësisht në një bongë dhe të akuzohesh padrejtësisht veprimtaria e Jakub Krasniqit, i cili para luftës e UÇK-s ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm për liri, demokraci dhe për barazitë e popujve dhe për këtë ka vujt burg të gjatë. Pastaj e kontributi Jakub Krasniqit dhe Hashim Thaqit si drejtori drejtorisë politike të ushtrisë shqiptare të Kosovës në periudhën e luftës është i jashtëzakonshëm. Gjithashtu kontributi i Recep Selimit dhe të tjerëve që janë padrejtësisht atje është një kontribut për liri dhe mendoj se kvalifikimet e tilla që janë në akt akuzë janë të rona dhe rendojnë në rand vlerën kulmore të popullit shqiptar, pra si që thuhet se organizatë e bashkuar kriminale. Nuk ka forcë, nuk ka gjyqë, nuk ka politikë që mund ta kriminalizoj luftën e ushtrisë shërimtare të Kosovës. Andaj, ne duke i parë zhvillimet, duke i parë gjithë këto padrejtësi, duke i parë krijimin e një gjykate selektive të njëanshme dhe politike që është faktu edhe mbrëm për mes medjave nga me som duket nëse nuk e gaboj emnin nga një prokuror Vukčević, i cili thot që gjithë pas periudhës të luftës që 20 vite kanë punuar me Dick Martin, me senatorin Dick Martin dhe i kanë sajuar gjithë ato paqenat pavërteta për shtëpinë e verë. Po, zotë Jashari, pikrisht këto doja të pyesja, sepse në akt akuzë nuk përmenden fare trafikimet e organeve, gjithashtu edhe historia shtëpisë e verdhë. Mbi këto pretendimet e Dick Martit dhe Carla Del Ponte me herët është ngritur edhe gjykata speciale. Në fakt tash nuk përmenden dhe si e vlerësoni këtë proces? Po këtu deshta dalë, sepse ky proces është i deshtuar, sepse jo vetëm ky proces, por ju i dini reagimet tona pas përfundimit të luftës së UÇK-s, gjithë institucionet e drejtësisë që janë instaluar në Kosovë, së pari Urmiku, e pastaj Euleksi, kanë qenë jo të drejtë dhe gjithë ato gjykime pa drejtësisht që janë bërë në fond kanë faktuar se nuk ka pas krime dhe ushtria qendrore e Kosovës nuk ka bërë krime. Prandaj ne si organizata, së bashku me organizatën e veteranëve të luftës, së bashku me shoqatën e invalidëve, ne atë ku i kemi dërguar, ne i kemi mbledhur dhe i kemi dërguar në Parlamentin Evropian mbi 239 shkrime kundër raportit Dick Martit dhe kundër shpifjeve që i ka bërë ndaj ushtrisë shërimtare të Kosovës, gjëja se ushtria shërimtare e Kosovës ka bërë madje që edhe sot në kushtet tona është e pamundur trafikim të organa. A keni marrë ndonjë feedback nga kjo, ndonjë reagim? Nuk kemi marrë reagim, pastaj ne ju kemi drejtuar si organizatat e dala nga lufta institucioneve tona, në këtë rast Parlamentit Republikës të Kosovës, që mos të vazhdojë të Oleksit që tjetë në Kosovë si institucion në vendim marës, por tjetë vetëm këshilus, mos të lejohet që tjetë ekzekutiv. Pasi përmende e Uleksin, ta ceki këto, pati sot, zoti Krasniqin, janë kesë se ka pas jo trajtim të dur nga e Uleksin, nga transferimi nga zyrat e Uleksit për në Hagë. Gjithashtu edhe sot, zoti Thaqi dhe zoti Krasniqi, nga para burgimi janë cielur para gjyqit, në salën e gjyqit, pra me pranga. Si e përsa në këtë qasje, a ka ndonje paregullësi në këtë proces si pas ju? Kjo nuk është qasje që duhet të jetë e tilë në trajtimin e pjestarve u dhecve të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Dhe me këtë duhet thamë se tendencat, pse ne kemi thënë vazhdimësi që janë të barazojnë luftën e drejtë dhe të pastër me krimet, me gjithë ato që ka bërë, Serbia e dëshmon edhe trajtimi i tyre. Dhe dua të them se as Jakupi, as Hashimi, as Kadri Veseli, as Recep Selimi, po as dy
antartë ose udhëhes të organizatës së veteranëve dhe as komandant Cali nuk kanë shkuar atje si individ që pretendojë se do të gjykohen edhe pse pa drejtësisht individ, por tendenca dhe gjithë kjo që po ndodh, gjithë ky spektakël që po ndodh, gjithë këto padrejtësi që po ndodhin luftës së ushtrisë shëmtare të Kosovës, tendenca e tyre, thash edhe më herët, është që ta kriminalizojnë luftën e pastër të ushtrisë shëmtare të Kosovës. Si do të veprani duke i ditur krejt këto që po i quani ju parregullsi? Do të thotë në aspektin reagus. Po ditë më parë është pra lajmëruar se do të ketë një reagim, një protest paqësorë më për shtyr. A mund ta dim nëse do të ketë dhe kur? Po ju e dini që edhe dua ta them lirisht se e keqja gjithë kësaj, rrjedhoja gjithë kësaj të keqe është viti 2015, kur ne si organizatat e dalë nga lufta kemi protestuar madje para institucionit më të lartë të Republikës së Kosovës, parlamentit dhe ju kemi bërë thirrje deputetëve që mos ta votojnë një gjykatë të tillë, sepse është raciste, është e njanshme, është selektive dhe nuk duhet pranohet si e tillë. Nuk jemi kundër drejtësisë, ne madje kemi kërku drejtësi, po në mënyrë selektive, të njanshme ka qenë e papranueshme për ne. Ne kemi qenë dhe ju kemi bërë thirrje, nëse është e pamundur që mos të krijohet një gjykatë e tillë. Atëherë letë krijohet një gjykatë që do të jetoj gjithë krimet që kanë bërë gjatë periudhës së luftës së ushtrisë shëmtare të Kosovës. Sepse edhe këta që e kanë kriju, edhe ata që e kanë dëmu që është shteti serb, për ta bërë një gjykatë e tillë, e din se kush ka qenë kriminali dhe kush ka qenë viktima. Prandaj, ne që nga atëherë, si organizatat e dalur nga lufta, kemi marrë një qëndrim që një gjykatë e tillë nuk do ta njohemi. Dhe rasti më mirë, më faktik, se si duhet të vepruar, dhe ju bëj thirrje të gjithë atyre që janë padrejtësisht atje, që janë nonik, është rasti Nasim Aradinaj, cili e përqoj edhe atje në tribunalin e Hagës, e përqoj qëndrimin tonë se është një gjykatë raciste, nuk e njohim dhe nuk do ta njohim me asnjë çmim. Si ndodh, zoti Jashari, 20 vjet pas luftës, faktikisht është ngritur një gjykatë speciale për ishë prorë të UÇK-s apo për pretendimet që kanë ndaj ish ushtarëve të UÇK-s dhe nuk ndodh një gjykatë për serbin që siç dimë dihen që ka bërë shumë krime në Kosovë. Është faji i unitetit politik apo i reagimit të duhur për mbrojtjen e vlerave të UÇK-s? Unë mendoj që lufta e ushtrisë shëmtare të Kosovës është vlerë të gjithëve. Andaj obligohemi të gjithë që ta japim kontributin sepse s'kem që ta pasrojmë luftën e ushtrisë shëmtare të Kosovës. Ajo ka qenë e pastër, e drejtë dhe është bërë luftë për liri. Dhe fol luftës, fol sakrificës, fol kontributit që pa drejtësisht sot po gjinden udhëhecit e kësaj lufte, ne pegzojmë lirinë. Andaj obligohemi të gjithë që të veprojmë madje, sot jemi shtet dhe duhet të veprojmë si shtet, ndaj gjithë këtyre etiketime dhe këtyre... Si të veprojmë si shtet, si pas juve? Po, ne tani e kemi, si organizatat e dola nga lufta, e kemi marrë nismen, iniciativen, që se tani kjo gjykatë është me mandat të skaduar. Qëfar iniciative keni marrë? Mandati saj 5 vjeqar ka skaduar dhe ne kemi marrë iniciativë dhe jem duke biseduar me deputetet e parlamentit të Republikës së Kosovës që të shkojnë në interpretim në kushtetusa. Dhe mendoj që... Cili ka qenë reagimi deputetve nga takime që keni zhvilluar? Besoj se kjo do të shkonë. Kush ju ka premtuar? Po kemi biseduar me nismen që janë në gjendje gatishmërie që ta japin në nënshkrimin e tyre. Kemi bisedu me Aleancën, kemi bisedu me deputet, tani nuk është Recep Selimi, por kemi bisedu edhe shumica deputet. Me vetëvendosjen, do në thoni që edhe ata ju mbështesin. Me vetëvendosjen, me PDK-n, pastaj krejt në fund jemi tu bisedu edhe me deputet veç e veç, sepse unë mendoj se instanca me lartë, aja që ja ka dhonë të drejten që të kryohet një gjykatë e tillë, është institucioni më i lartë pra Parlamenti i Republikës së Kosovës që duhet... Kur synohet të mbahet kjo, zotë Jashari? Po besoj, tani jemi në një situatë me pandemi, po besoj që shumë shpejt, sepse tani me është numri i deputetve i mjaftushëm që
do të bëj shkresën dhe do të nënshkruajnë deputet e mjaftueshëm. Në shkresë çka do të përmbaj? Do të kërkoni që mos të vazhdohet mandati dhe të shfuqizohen vllomët e specializuar. Kërkesa është që mos të vazhdohet mandati dhe mos lejohen matutje pa drejtësi dhe gjithë këto spektakle që po bëhen ndaj luftës së ushtrisë. A besoni që do të realizohet kërkesa? Po besojmë edhe po besoj që tani janë deputet pa dasht të përmendë emra sot, janë deputet mjaftueshëm që sa për të nënshkruar dhe për të adeguar për interpretim në kushtetuse. Zotë Jashari, faleminderit për kohën. Faleminderit qofshit. Intervistën me Xhavet Jasharin, përfaqësuesi i organizatës së familjeve të dëshmorëve. Ushtruesi i detyrës së kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës Enver Hoxha i ka thënë se sot në Hagë filloi një proces gjyqësor kundër lirisë së Kosovës. Përmes një statusi në Facebook, Hoxha i ka shkruar: "Në Hagë sot nuk filloi një proces kundër Hashim Thaçit, por një proces gjyqësor kundër lirisë së Kosovës, pavarësisht sakrificës së popullit ton dhe luftës çlirimtare. Lufta jo mbrojtëse u bën nga populli i Kosovës. Atje po gjykohet populli i Kosovës", ka shkruar Hoxhaj. Tutje ai ka thënë se kjo është betejë e radhës dhe jo e fundit që Hashim Thaçi do t'i pri për të dalë sërish fitues, ndërsa ka nënvizuar se paraqitja dinitoze e presidentit Thaçi në dhomat e specializuara për Kosovën është vazhdimi përpjekjeve të tij për forcimin e lirisë dhe pavarësisë së Kosovës. Zhvillimet në gjykatën speciale ishin shkas që sot kryetari i AK-s Ramush Haradinaj ishte në vizit në selinë PDK-s. Ai tha se ishte aty për t'i shprehur përkrahje partisë në mungesë të ish-kryetarit Kadri Veseli. Ndjekim deklaratën e Haradinajt. Qëllimi i vizitës ishte vetëm një shprehje përkrahje, do rrethana të reja në mungesë të president Thaçit të kryetarit Veseli dhe zhvillimet që përndodhin me aftakuzat për udhëheqjet e UÇK-s të kryetarit Krasniqi, pastaj të bashkëftarëve tjerë. Kam qenë UÇK, pra Ramush Haradina është UÇK, familja ime është UÇK, jam sot UÇK, do të jem gjithë jetën UÇK, dhe gjithë jetën me të gjithë që kam qenë ushtarë të ushtrisë qytetare të Kosovës. Pra kjo është një porosi, kjo është një përkraje, ata që mendojnë që e gjunzojnë vlerën e lirisë Kosovës, kanë me gabu edhe kësa herës dhe herë. Nëse Serbia e mban men betejen e vitit 1389, pra betejen e Kosovës, edhe na e mbajmë mend që mija vjet jemi në këtë tokë, është e jona, pra Kosova është e shqiptarëve. Ministri i Drejtësisë Selim Selimi sot është takuar me ish udhëhecit e ushtrisë qirimtare për Preshev Medvegje Bujanov. Gjatë këti takimi u konfirmua përkraja e plot për ishkrerët e ushtrisë qirimtare të Kosovës që po akuzohen nga gjykata speciale. Ministri i Drejtësisë Selim Selimi pas takimit vlerësoi se lufta e ushtrisë çlirimtare të Kosovës është e pastër. Ne jemi mbledhur sot për ta dërguar një mesazh se thelbi i UÇPMB-s është lufta e UÇK-s. Edhe për këtë shkak jemi mbledhur këtu për të treguar që ne besojmë drejtësia dhe besojmë në pastërtinë e luftës së UÇK-s. Edhe gjithë ata luftarë të UÇK-s, cilët do të ballafaqohen me drejtësinë apo ballafaqohen me drejtësinë, nuk jam vet. Në emër të luftëtarëve të ushtrisë çlirimtare për Preshev, Medveç dhe Bujanoc, Shaqir Shaqiri tha se si luftëtar të lirisë janë të zhgënjur me krijimin e gjykatës speciale, e cila sipas tij nuk mund të jetë e drejtë. Kemi bërë një luftë absolutisht të pastër dhe të vetmin qëllim kemi pasur që edhe ne si popull. Takimi sotëm erdhi pas akt akuzave të ngritura javën e kaluar nga gjykata speciale për ish-eprorët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, ish-presidentin Hashim Thaçi, ish-kryeparlamentarin Jakup Krasniqi, ish-kreun e PDK-s Kadri Veseli dhe shefin e grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Recep Selimi, të cilët tashmë po gjykohen në Hagë. Kosova nuk duhet të gjykohet për krimet e luftës, është Serbia ajo që duhet të jap llogari për gjenocidin e kryer në Kosovë. Kështu thot politologu bulgar Anton Panchev. Ai thekson se në fund të fundit zoti Thaçi, zoti Veseli dhe udhëhecit e tjerë të UÇK-s do të lirohen dhe do të vërtetohet drejtësia.
Albanologu dhe politologu bulgar vlerëson se kjo është një padrejtësi që po i bëhet luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës. Duke kritikuar bashkësinë ndërkombëtare për qasjen ndaj Kosovës dhe Serbisë, Pančev kërkon që t'i bëhet më shumë trysni Serbisë në mënyrë që t'i jap llogari për krimet e kryera në Kosovë. Janë gjarje të rënda, i kemi pritur për fat të keq, por kusit të temi takë, ne në Bulgari e dim të vërtetën, Serbia ka kryer genocid në Kosovë, kundër shqiptarëve të Kosovës, edhe në vitet 90, në fund të dekadës të shekujt të kaluar, por e disa herë gjatë të shekujt të 20, këto fakte dihen mirë edhe në Bulgari, mund t'ju e kujtoj se edhe në pranverën e vitit 1999, pikërisht burime vulgare ishin zbuluar planin serb për pastrimin e shqiptarëve të Kosovës për genocidin di da. Pra, ato gjarë janë të rënda dhe duhet të themi se tani për tani Beogradi ka një huaj sukses me propagandën e ti kundër shqiptarëve. Albanologu dhe politologu bulgar Pančev thot se në Hagë duhet jenë udhëhecit e Serbisë, cilët dikur ishin personat afërt me kasapin e Ballkanit, Slobodan Milošević. Nuk mund të kuptoj politikën e faktorit ndërkombëtar ndaj Serbisë, ndaj Kosovës, pra, sepse ne e dim mirë se drejtë historike të konë shqiptarëve, Serbia ka bërë shumë krime dhe Serbisë duket të bëhet presion që të njohë shtetin e Kosovës, të njohë suverenitetin e shtetit të Kosovës, sepse ne nuk mund të rizikohet stabiliteti i Kosovës. Është në të vërtet një situatë absurde, sepse në Hagë, por në tribunalin e Hagës, duke të ishin të një zoti Aleksandar Vučić, Ivica Dačić e disa kriminal të tjerë nga koha e Milošević-it. A i shprehet i bindur se udhëhecit e luftës shlirimtare, cilët do të gjykohen në Hagë, do të dalin faqe bardh edhe kësaj radhe. Unë besoj në fund në fundit se edhe zoti Dačić, zoti Veseli, udhëheqësit të tjerë të UÇK-s në fund të fundit do të lirohen, pra do të vërtetohet edhe në Hagë, në gjykatën speciale, unë nuk kam dyshime për këtë gjë. Sa i përket dialogut Kosovë-Serbi, Pančev shpreh bindjen e tij të plotë se dialogu si i tillë duhet vazhdoj, por se duke i dhënë një kahje të re. Ne duhet të vlerësojmë lart përpjekjet e Kosovës, përfaqësuesit e Kosovës, që bëjnë negociata me Serbinë dhe në kushtet të tila, sepse në këto negociata ne shohim mirë se Prishtina, delegacioni kosovar, ka një vullnet, ka një dëshirë të pastër që të gjithë problemet me Serbinë. Kur nga pala Serbe, veç shohim veprime diversive, kërkesa absurde, si në rastin e Asuncionit. Krejt në fund, albanologu dhe politologu bulgar vlerëson marrëveshjen e arritur në Washington mes Kosovës dhe Serbisë, por se thot se nuk është shënuar progres në drejtimin më të rëndësishëm, njohjen e Kosovës nga ana e Serbisë. Trembë 10 të vdekur, 637 të infektuar dhe 104 të shëruar është bilanci i 24 orëve të fundit me koronavirus në vendin tonë. Për shkak të rritjes së numrit të rasteve, situata në spitalet e komunave të Kosovës është rënduar. 13 viktimat e reja me koronavirus në vendin tonë quajnë në 768 numrin e vdekjeve nga kjo sëmundje. Gjatë 24 orëve të fundit u konfirmuan edhe 637 infektuar të rinj nga 1712 testime të kryera. Për shkak të rritjes së numrit të infektuarve, klinika infektive në Prishtinë tashmë është mbushur me pacientë. Situata nuk është as pak e mirë as në qytetin e Pejës.
gjendja përgjithshme në qytetin e Pejës, pra në të territorin e komunës e Pejës, parashitet të mjaft më rënduar në krahasim me ditët e shkuara. Kemi rritje të rasteve të pacientëve të prekur me COVID-19 dhe pacientëve të cilët kanë simptomatologji të COVID-19-shit. Gjithashtu nga raportet zyrtare të spitalit të përgjithshëm të Pejës, kemi 59 pacientë të shtrirë pa të hospitalizuar në raportet e spitalit të përgjithshëm në Pejë, ku 7 prej tyre janë në gjendje më të rëndë shëndetësore. Gjithashtu kemi edhe shtim të rasteve të pacientëve që marrin terapi ditore në qendrën mjekësisë familjare numër 5 në Fidanishte, ku rritja e numrit të këtyre pacientëve ka shënuar një rritje të dukshme në 3-4 ditët e fundit. Kjo tregon që edhe në qytetin e Pejës, pra kemi një gjendje më të rënduar saj përket çështjes me pandeminë COVID-19. Situata ditëve të fundit është përketësuar edhe në spitalin e Gjakovës. Numri vazhdimisht rritet, numri vazhdimisht çdo ditë na dalin 30-40 pacienta me COVID, po kryesisht pacientat ka me simptoma edhe të leta, po mesatare ka edhe prej atyre që janë me simptoma të rënda që trajtohen në spital, po mbi 50 pacienta janë duke u trajtuar në spitalin e Gjakovës, 34 i kemi me oksigenoterapi, kemi aktivizu së bashku me menaxhmentin e QKM51 dhe një qendër për COVID, që është qendra e Mindurakut, ku aty paraqiten pacientat me simptoma të leta apo mesatare, dhe marrin shërbime qoftë intravenoze apo muskulare, por edhe për ata të cilët nuk mund të shkojnë në qendër, mjafton një thirrje telefonike dhe stafi ju ofron shërbimet edhe nëpër shtëpitë e tyre. Aktualisht në Kosovë janë 7.798 raste aktive me koronavirus, ndërsa janë shëruar 16.226 qytetarë. Ministri i Shëndetësisë Armen Zemaj ka njoftuar se ka dërguar për miratim në qeveri masat e reja anti-Covid. Përmes një statusi në Facebook, Zemaj ka bërë të ditur se kapacitetet tona spitalore nuk janë në situatën më të mirë, andaj përtej statistikave me të infektuar, kemi shtim të rasteve të hospitalizimit. Zemaj tutje thot se masat do të ashpërsohen. Për të mos pasur situatë e arzakonshme me të infektuar dhe me të hospitalizuar, kërkohet zbatim strikt i masave dhe veprime urgjente dhe masa më të ashpra. Në tërë këtë situatë, shkollat fillore dhe të mesme do të jenë të hapura, por me mbikëqyrje si deri më tani, ndërsa universitetet vazhdojnë me ligjërata online, ka shkruar Zemaj. Ministri i Shëndetësisë ka njoftuar se masat e reja janë dërguar për miratim në qeverinë e Kosovës. Presidentja në detyr Vjosa Osmani priti në takim kryeministrin Abdulla Hoti pak dit pasi mori këtë detyr. Në takim u diskutua për situatën aktuale politike në vend dhe u tha se pati pajtueshmëri që forcat politike duhet të bëhen bashkë për të gjetur zgjidhjen. Do të përkushtohem që funksionin tim. Në javën e dy të punës, si ushtruese detyrës së presidentës Vjosa Osmani priti në takim kryeministrin Abdulla Hoti. Dy bartësit e tri institucioneve kryesore në vend u takuan për herë të parë, ndonse ka muaj që ushtrojnë funksione institucionale. Pas takimit i cili zgjati rreth një orë, kryeministri Abdulla Hoti tha se u dakurduan me ushtruesën e detyrës së presidentës Vjosa Osmani që të kenë koordinim ndër institucional për menaxhimin e situatës së krijuar. Diskutuam edhe për zhvillimet e fundit. Dhe u dakurduam që vazhdimisht konsultohemi në menaxhimin e kësaj situate për të qenë mesazhin e qartë, për cilin unë jam tepër interesuar, që pavarësisht zhvillimeve politike, proceseve në për cilat kalon vendi, si rezultati dorëheqjes së presidentit të vendit, ku tash forcat politike duhet bëhen bashkë për të gjetë zgjidhjen, të japim mesazhin e maturisë institucioneve të Republikës Kosovës. Kryeministri Hoti theksoi se në takim u diskutua edhe për disa marrëveshje ndërkombëtare që lidhen me menaxhimin e pandemisë COVID-19. Ne kërkova dhe mbështetjen e saj që të punojmë së bashku që të menaxhojmë këtë situatë, në veçanti në organizimin e punës së kuvendit, në kalimin e disa prej marrëveshjeve ndërkombëtare që janë të lidhura me disa prej fondeve për edhe menaxhimin e pandemisë, po edhe për fondin për rimbekëmbje ekonomike.
Krahas këtij deklarimi, kryeministri Hoti nuk pranoi të përgjigjet në pyetjet e gazetarve, ndërsa ushtruesja e detyrës së presidentës Vjosa Osmani zgjodhi të mos deklarohet për media. Presidenca përmes një kumtese për media tha se takimi është mbajtur në vazhdon e koordinimit dhe bashkërendimit ndër institucional. Osmani ka shtruar nevojën e koordinimit në përballje me pandeminë COVID-19. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, nuk e ka mohuar për krahjen e një kandidati të Partisë Demokratike të Kosovës për president të vendit, por tha se ende nuk e kanë biseduar një gjë të tillë me drejtues të kësaj partie. E në rast se nuk ka një marrëveshje politike për presidentin, Mustafa tha se zgjidhje janë zgjedhjet. Kreu i LDK-s, pas takimit me shefin e grupit parlamentar të partisë së tij në kuvend, para gazetarëve tha se ajo që ka dalë në media se presidenti i takon PDK-s nuk e ka thënë këtë në mënyrë eksplicite, por ka folur vetëm për parime dhe numrin e deputetëve në kuvend. Ndjekim deklaratën e tij. Nuk e di s'mundem më shpresë sot, për arsye se duhet me qenë vendimi i LDK-s. Nuk është vendim individual, por ne shkemi akoma një vendim të PDK-s që ata do të bëhen pjesë, vërtet do t'a japin kandidatin për president vendit. Është partia cila pas nesh është partia tretë me radhën për nga numri i deputetëve, kjo është evidente, por në pikpamje të presidentit është çështje tyne, por është edhe çështje jonë që duhet ta diskutojmë. Ajo që ka dalë media që unë kom thonë që presidenti i takon PDK-s, unë se kam thonë këto në mënyrë eksplicite, unë kam folë vetëm për parime, do të numri deputetve që kanë subjektet në kuvend. Një grup qytetarësh nga vise të ndryshme të Kosovës vizituan sot pllakën përkujtimore të djalit të presidentit të zgjedhur të SHBA-ve Joe Biden në kampin Bonsill në Ferizaj, ku shprehen nderimin dhe falënderimin e tyre për zotin Biden pas fitores së tij në zgjedhjet presidenciale në SHBA. Ndjekim shkurtazi deklarimet e disa prej tyre. Patëm vullnetin marrë me Prudo Lula për djalin e kryetarit Amerikës, që na ka nimuar shumë edhe dhe të na nimuar. Bajdeni ka nimuar gjithë Kosovën, edhe jemi ardhë me festu, jemi ardhë dhe me nderu. Pa jemi ardhë me falenderu, jemi nëzu shumë edhe për fitoren e Bajdenit. Naftëtarët po e kundërshtojnë kompaninë e autorizuar nga Ministria e Tregtisë dhe Industrisë për pastrimin e rezervuarve, pasi sipas tyre pastrimi nuk është i nevojshëm çdo 3 vjet dhe ka kosto të lartë. Në Kosovë janë mbi 4000 rezervuar derivatësh, ndërsa pastrimi i një rezervuari sipas kryetarit të shoqatës së naftëtarëve Fadil Berjani është rreth 700 euro, gjë që sipas tij është e papërballueshme. Ai thotë se për këtë janë drejtuar me shkrim edhe kryeministrit Avdulla Huti. Pastrimi i rezervuarve kërkon bot nuk bëhet çdo 3 vite, po pastrimi i rezervuarve bëhet mbi 15 vite. Ne kemi kërkuar të respektohen standardet e Bashkimit Evropian. Rasti i tretë, problem kryesor, i cili tash është rast konkret, është kontrolli i cilësisë derivateve. Kontrolli i cilësisë derivateve po mundohet të kthehet në Ministri i Tregtisë, trupav inspektues t'ju kthehet kontrolli i cilësisë. E dihet se ne kemi luftuar që trupat inspektues të hiqen 3 vite radhazi. Trupat inspektues vetëm kanë manipuluar deri më tani dhe e kem pas fatin që zëri ynë unë dëgju dhe kaloj në Dogon. Dogona ka investuar në laborator, ku laboratori Dogonës kushton mbi 1 milion euro. Pastrimi i rezervuarve çdo vjet sipas naftëtarëve është një barë e madhe financiare dhe se mund të ndikojë edhe në rritje të çmimit të derivateve. Por na sa kemi 13 pika mund të jetë për shembull mbi 7000 euro. Vetëm neve që kërkohen me në një viti të bëjmë këto pastrime të rezervuarve. Edhe pastrimi i rezervuarve mund të të inspektohet nga inspektorët, edhe ajo ku është nevoja me pastru, duhet të merë për shembull vendimin edhe të lëshën procesin për pastrimin e rezervuarve. Jo do të rën çdo 3 vjet apo çdo 10 vjet, kurse në vende të tjera janë ndryshe. Do të thonë, bëhet inspektimi i rezervuarit, konstatohet se rezervuari ndot
naftër apo cilësia në naftës, edhe për atë arsye ai mund të pastru. Po jo detyroj, na detyron për shembull pastru çdo 3 vjet. Ministria e Tregtisë dhe Industrisë me autorizimin e saj ka uzuar secilin subjekt ekonomik që aplikon për licencim të ketë edhe dëshmin për pastrimin e rezervuarve. Komuna e Shtipit të Maqedonisë Veriut ka një kandidat të veçantë për kryetar. Ai është 61 vjeçari Simon Polikarp nga Nigeria. Ndjekim kronikën e kolegëve tuan në Shkop. Për herë të parë erdhi në Maqedoni si student në programet e këmbimit të studentëve mes Nigerisë dhe Jugosllavisë. Planifikonte të kthehej në vendlindje, por dashuria e mbajti në Shtip. Ky është Simon Polikarp, 61 vjeçari që po kandidon për kryetar të komunës së Shtipit. Por pse vendosi të kandidohet për kryetar? Kandidati i Partisë Integra është i vetëdijshëm se edhe nëse fiton, nuk do të mund të bëjë shumë në mandatin 10 mujor që do të kishte. Por tre gjërat kryesore që ai do të donte të bënte janë zhvillimi i industrisë së tekstilit, zgjerimi i turizmit të banjave me ujë termal, si dhe shndërrimi i Shtipit në qytet studentësh. Për më shumë informacione klikoni në portalin ton rtv21.tv. Mirëmbëjtje.